Irida Hasalla, vetëm 28 vjeçe, më 19 janar mbërriti nga Belgjika ku jetonte e punonte për të kryer një ndërhyrje estetike në Tiranë. E reja me origjinë nga Lushnja, prej 2 vitesh, ishte diagnostifikuar me tumor në mitër dhe kurohej në Belgjik. Trajtime që, siç familjarët na tregojnë, kanë kushtuar deri në 200.000 euro, por e mundonte prej kohësh pesha e saj trupore dhe vendosi të heqë dhjamin. Ndërhyrjen zgjodhi ta bënte në Spitalin Privat Amerikan 2 në Tiranë. Pas konsultave me mjekët atje, të hënën e 29 janari të fut në operacion. Në spital paraqiti të gjitha analizat, u tregoi mjekëve se kurohej nga tumori, thot vëllai i saj, por bluzat e bardha të Spitalit Amerikan i garantuan siguri për jetën. Por nuk ndodhi kështu. Kushërira e saj na tregon se si rall her, Irida kishte lyrë flokët, bëri thonjt e madje vendosi edhe qerpik. Dua të shkoj si zonjë në operacion, i kishte thënë reja kushërirës dhe shoqes së ngushtë. Shoqja e cila i qëndroi te koka tregoi se Irida hyri në sallë në orën 14:30. Kur gjithçka përfundoi, mjekët nuk thanë se Irida kishte probleme. Madje për çudi, shoqja e ngushtë thot për report televizion se e vetmja gjë që i kërkuan me ngulm ishte pagesa operacionit mbi 4.000 euro, rreth orës 23:30. Më 30 janar, kur vajza tentoi të shkojë në tualet, vëllai i saj, Arens Hasalla, rrëfen se motra u rrëzua në tokë. Pësoi tromboz dhe mjekët e futën në reanimacion. Prej nga nuk doli më e gjallë. Sa i futet në salë reanimacioni, po futet pa ndjenjë, rri 6 orë, ishte e kotë, kishte marrë fund. Ajo nuk duhet ishte përur fare, se nuk i lejohet. Një njeri me kancës duhet, duke parë parasysh kartelin që ka, duhet ta lejojnë fare. Gishtin e akuzës e ngre ndaj mjekëve të Spitalit Amerikan 2, të cilët i ka kallëzuar për mjekim të pakujdesshëm në komisariatin numër 4. Motra gjatë operacionit që ka dalë nga sala operimit, nuk kanë vënë as çorapet e trompozës në këmbë, as kushtet që duan për trompoz. Ju kë akuzoni? Doktoreshën Rezarta Kape, pastaj institucionin e Spitalit Amerikan. Përveç gjysin, normal. Por ne njerëzit e thjesht nuk merr njerë masa. Burime zyrtare nga policia e Tiranës thonë se në drejtimin e prokurorisë u ngrit një grup hetimor dhe janë marrë në pyetje familjarët, mjekët dhe anestezisti që kanë marrë pjesë në operacion, të cilët, siç report televizion mëson, janë shprehur se kanë bërë detyrën sipas procedurave. Megjithatë, prokuroria ka kërkuar që të verifikohen të gjitha lëvizjet dhe detyrat që janë kryer që nga momenti që vajza ka shkuar për të kryer ndërhyrjen deri kur ndërroi jetë. Mjekët ligjor kryen autopsinë, rezultatet e të cilës pritet të hedhin dritë mbi shkaqet e vdekjes. Në Belgjik, Irida Hasalla punonte në një restorant. Brenda pak ditësh priste të merrte përgjigjen analizave që kishte kryer atje për tumorin dhe siç familjarët na tregojnë, priste lajme të mira. Të kishte përmirësim të gjendjes shëndetësore. Nga Shqipëria zgjodhi të largohet në një moment të vështirë për familjen Hasalla, pasi babai i saj ndroi jetë nga një atak kardiak. Edhe emri i saj Irida kishte lidhje me një tjetër histori të trisht. I vënë emrin e motrës që kishte ndruar jetë para se ajo të linte.